Thëmi ju këthy, po ndoj simbolikave të cilat pa dushim që në politike në jashme kanë një vlerë të veçantë. Qka është me rëndësi që të kuptojnë... Gjermania, Shqipria, Kosova, kështu po, pra pa shpinës. Për t'ju këthy një pamje më të gjërë, ku natyrisht flamurit të bojnë ven, po ajo çfarë kemi pa, kemi një konsistencë të politikës e jashme në politikën së pari amerikane, por e kemi një konsistencë edhe në politikën gjermane. Pra, iniciativa që presidenti Trump i ka ndërmarë, një pjesë të madhe të iniciativave, janë trashëgu, janë hjeshu nga pak edhe nga administrata Biden dhe me të njëjtën këngulsi është duke vazhduar ajo politikë. Të njëjtën e kemi edhe në Gjermani, ku disa iniciativa të cilat kanë qenë shumë të suksesshme, shumë të qelluara të Angela Merkel, ish kancelarës gjermane, janë trashëgu edhe nga Olaf Scholz, për të vazhduar. Njërë nga këto iniciativa pa dyshim është që është procesi i Berlinit, i cili edhe mbetet platforma vetme ku të gjitha shtetet ndihen mirë, të gjitha shtetet ndihen të sigurta dhe ndihen të përfaqësuara barabarsisht. Por, për t'ju kthyer procesit të Berlinit, ka pas në periudhë ku procesi i Berlinit në mungesë të gatshmërie për konsenzus është prish në një farë forme nga 2-3 lider këto të rajonit dhe kemi pas një vakum shumë të madh ku nuk ka pas iniciativa rajonale. Dhe këtu mandej ka ardhë në shpreje iniciativa tjera si që është Balkani Hapër. Pra, sa arë që Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk krijojnë platforma të cilat sigurojnë paqe, të cilat e sigurojnë arkitekturën e sigurisë, gjithmonë do të ketë iniciativa të tjera të cilat mund të jenë me dilema, mund të jenë... Po që nëzojnë hapsirë. Po që pa dyshim që zgjojnë hapsirë. Unë mendoj që liderët edhe tani të Kosovës, me që ne jemi këtu dhe duhet i shikojmë se çfarë bëjnë liderët e Kosovës, duhet ta marrin këtë proces shumë seriozisht, të investojnë më shumë kohë dhe mund në këtë proces, me që është një proces që afat gjatë, jo afat shkurë dhe mesëm e parafron Kosovën me Bashkimin Evropian. Mos harrojmë që procesi i Berlinit është krijimi një paradhome për Bashkimin Evropian. Pra, Bashkimi Evropian, atë që nuk mund të thotë publikisht, që ne jemi kunder zgjerimit në këtë fazë, kunder zgjerimit të shpejt, kërjan platforma të tila për të konzervuar paqen. Por në aspektin Kosovë-Serbi, kjo ka shërby edhe për të ulur pak retoriken, dhe kryeministri i Kosovës një gjë besoj që sot ma shumë se gjë tjetër e ka kuptu, se sa e rëndësishme është me marë pjesë Kosova dhe me lënë jashtë Serbinë. Pra, për Kosovën është një fitore shumë e madhe kur Vučić është në shtëpi, ndoshta nesër edhe Brnabić, dhe kjo është një fitore madhe. Natyrisht, fitore e ma madhe është kur ne arrim marveshje edhe i te kalujem të asit. Po, si një kompromis, ne duhet të marrim gjithmonë pjesë aty ku janë miqt të cilët gjithmonë e kanë garantu Kosovën, ata janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermania, Franca dhe miqtë tjerë ndërkombëtare. Jo, nëse kemi beqen... Beqen, po, zotit Tufaj. Deshta me bo një pytje, a ke arritë sonte me po mediat në Gjermani, në sitush ato mediat relevante?